gjona. Ata mune me ta prish karrierën për një ditë në Gjermani. Për një ditë. Së di se... Po, vallahi. Gjermani është shumë. O të qesin, as nuk e heke, Bilani, as një sen nuk e heke. Ja, Bilani, ndë sot. Ska që egar. Po, ska që egar. Nuk ka mundësi të iti të ta marrë dhe një shishë ati. A ban... Ej, zoti, ma, të raft e mira, Edona.